Jemi në studio, vjen transmetimin e drejtë për drejtë, edhe do të nisim komunikimin së bashku për mëngjesin e sotëm në programin Shtypi i Ditës dhe ju shojmë pak sondazhin, pyetjen që kemi edhe çështjen që diskutojmë gjatë mëngjesit të sotëm. Flasim pra për një rikthim, një zhvillim, le të themi edhe të papritur, një rikthim të mundshëm të Sali Berishës në krye të Partisë Demokratike. Megjithse, nuk e di, mund secili ka komentin e tij, megjithse nesër zhvillohen zgjedhjet pra për kryetar të kësaj force politike, por ne ju pyesim, jeni pro apo kundër një rikthimi të Sali Berishës në krye të Partisë Demokratike? 549 vota janë deri në këto momente në sondazh.tv, 16.2% thonë që pro, pra janë pro një rikthimi, 79.2% thonë kundër një rikthimi të Sali Berishës në krye të PD-s, 4.6% kanë votuar alternativën, nuk kam ndim, ndoshta nuk i ndërson shumë kjo çështje. Ne do të marrim telefonatën e parë për mëngjesin e sotëm, vjonit votoni në sondazh.tv, na ndiqni përmjet rrjeteve sociale, por kemi mundësi që diskutojmë edhe për çështje dhe problematika nga më të ndryshmet, pra siç bëjmë çdo ditë. Mirëmëngjes, përshëndetje, urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Përshëndetje, përshëndetje. Cili është mendimi juaj, zonj, nuk e di për temën e ditës apo keni diçka tjetër? Për temën e ditës, për çfarë më fol, Andi? Më kthyer edhe herë po thoj në Sali Berisha, po i lumë më inshallah po kthehet. Edhe sa është në ngroda Belta na ban herë për Shqipërinë. Belta mund të kenë shans. Mund se di, mund se kuptoj herë këta temat mirë se i vendi morë, po mund të kam bëllë e ditë i vetë, se s'ma vendi i temi herë se që dohëm në atyrë, se ata kanë regullë punën e vetë, më së tëtë. E kanë edhe për 50 vjetë, jë në ngroda, po dhe në ishtin ishin në tokë, ata familjarët të të në jetojnë herë. Po na si flasin me ty, si s'kana buken e gojës, kush do të na shojnë havën, jë ta kana mo havë. Po, me gjithat, e ka gjithat që le i kari i dinet, se mund të më interesën asë më të kam fanë, asë më interesën partijë që bële televizori ju ja shumë shumë njekun, edhe bravo ju që ofë, që njët nga ta tema të një ka qitë një përdit shumë shumë e këto ale, po nuk e di, nuk, mu se ku të herë popën, mu më vjekesh shumë pej popët, a ju ka marua lasë e si mjëve që i ka ble edhe Sala, edhe Roma, edhe shokë të tjerë e tanë. A thue, se ma fatë po ankojnë salën se qa ka hek edhe ku të shkojnë sala se janë ka vujnë për familjet e vetë për me fituë bukën e gojës e me uqru familjës vetë. Mm-hmm. Këtë unë se kuptoj popën, si ta 30 vetë, si nuk pëgnihen me këta parti, si me bo me isha Sali Berishën edhe atër me tema e një ka dëllë një përti si Sali Berisha, në skëna faktë, se në skëna gjukata, si flitet, si unë se di, për 30 vjetë ja këllëbon gjome në Shqipërisë, e sot kanë simpatin më të mëllë për te, e gëzoshin, e ishonë la gëzojnë, okay. E ishonë la i qënë prapa të kujko a quë. Ata si e duen a i qëfart me shpirë. Ok, se mirë zëjnë. Se përve s'ka buken e gojë, se na menojnë për paq. Mirë, të falenderoj të përshëndes për telefonatën, të lutim të jemi sa më konqies, që kemi mundësi të marim sa më shumë ndime dhe opinione. Doli një zhvillim i bletemin nëse mund të quajmë i rëndësishëm edhe që diskutojmë komentuar, për ndaj e vendosëm të temë dite. Me që dhe njësër janë zgjedhjet, nuk e di si e shikoni diçka të tilë, por e theksoj gjithmonë, marim mendime për tema nga më ndryshme të apo dhe për problematika nga më ndryshme. Ne kemi që gjithmonë të hapur edhe kemi diskutuar edhe jashtë temës ditës, ju këto e dini. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Shreja Bjandi. Si të kam? Mirë, për të ti, një gjë. Ja. Mirë, mirë. Mirë, për temën e Berishës që dërri këthet për dë, apo jo? Po, kjo është tema. Nëse ke po, diçka për temën, po, nëse s'ke... Po, për i shpal luft të Amerikës, kë. Po, ule, po, se se unë pak zërin e televizorit, të lutem. Kjo është një psikopat, kjo njeri pa i patë të lutem, zotri, të lutem. Lutem, lutem mu dyhandi, pa mos më provoko më burë. Po pse po të provokoj? Po më provoko të ujmë si tu pa është da jere. Po jo pra dani, zotri. Njëri që është lideri. Zotri. Uge, i mirë të... Sa ty më takon me shku, po jo me një komunist, me një bandit, me një kriminet. Këtë umë si thuj, pa i e ma me 96, e ma me 94, e ma me 97, e ma me 98 që boni kru shtetit, do të të mepe kushtetit me dhunë. Kritiko këtë duash, por brënda një norme etike, unë thjeshtë këtë po të temë në një. Që norme etike, që pi pa e unë atike, unë shumë, kjo gjë është
kjo gjë që do të thotë që të kemi dhe respekt ne për njëri tjetrin që komunikojmë. Kjo normetike që ne duhet. Po nuk kam respekt për një komunist, për një bandit, për një krimin, për ushtarin e Ramiz Ali. Po mirë, mirë, dakord tani. Jo, një minutë, një minutë. Dëgjoj, kam thënë edhe herë tjetër, më vjen keq. Ora njëri që vjen nga Partia e Punës Shqipëri, 25 vjet sekretar parti, na pas apo do magazin që ka lider. Po ç lider është ai njeri i mërburr. Okay, e do të thënë, po do të shkojmë prapë të prapë ne ku të shkojmë ne që Okej, okay, dakord, falenderojt. Është programi, është programi juaj, ju telefononi, shprehni mendimet tuaj, ju lutem, të mos bëjmë ofendime etiketime. Gjithmonë kemi një lloj kodi etike që shpeshherë e zbatojmë. Mund kritikoni këtë doni, mund shprehni mendimin në mënyrë më të lirshme të mundshme, por thjesht nuk kemi pse të ofendojmë zyrtar, njëri tjetrin jo e jo. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes edhe nga ime, ju dëgjoj shumë mirë. Po, nëse kthehet, ky do të jetë skandali më i madh i radhës që ndodh në Shqipëri. Sepse kthimi i tij do të thotë të ruhet ma burgu. Na bëm dhe gjemat që ka bërë 30 vjet i populli dhe shpallja në ngrata ati për në Amerikë do të thotë që drejtësia jonë duhet dhe pronte me njëherë për të arrestuar. A i për të shpëtuar në Hamburgu kërkon të bëhet kryetar opozite fillimisht, sepse kryetari opozites nuk mund të arrestohet, e vemi si Putini, ne jemi vend demokratik. Pra për të shpëtuar në Hamburgu, a i hedh shashka që do bëhet kryetar partije. Duke shpëtuar në ofenduar të gjithë militantët e partijës janë kundra tia, sepse e din qak, po ata nuk flasën se kush e Saliu, se a i Moreandi, a i ka vrar shok të ti si e në veri. Dhe i ka helmuar këtu dhe i ka shuar në Torinot Italis dhe kanarët të vdekur. Ka ikur me kem të tyre kanarët të vdekur. Ky ka bërë 20.000 dhe 20.000 vrasje nga 91 në Shkodër, 4 protestus, pas e vra 4 në Tiran, e 27 në Gërdec, qas ka bërë, janë bi 1.001 krime që ka bërë për njëri. Zotri, Gjerjet e PD-s janë nesër. Po, nesër. Po. Tani, kë duhet të kandidojë atje nesër, po këtë se banë, po qa banë, banë ka shillak nda i të vetëme, nesër do zgjidhe Luli, se Luli do zgjidhe, se ashtu ka krijuar situatën në Luli, nuk da dore. Zotri, më dëgjon pak lutem një opinion të shkurtër nëse... Sot është Kongresi i Partisë Socialiste, po edhe 30 vjetori kësaj forse politike. E ke një koment? Partia Socialiste është partia më demokratike në Shqipëri, dhe sa herë Partia Socialiste ka ardhur në pushtet ka ndërtuar, nërsa sa ka ardhur ky në pushtet ka shkatëruar. Okej, okay, pra, mirë. Ka ngel vetëm me emri, po kjo është parti fashiste. Okay. Dhe që qëllimi ardhjes Saliu, në gjodhen qikë. E fundit, lutëm. Qëllimi ardhjes Saliu është që të filloj protestat e dhonshme e të djetë Shqipërin, që që ka bërë përherë me grusht e shtetit, që shta i përpara, por unë besoj që Amerika nuk duhet të lërë këta që të bëhet kryetar partije deputet dhe të bëjë rënga venga prapë në kuvend në Shqipërisë. Kjo do ishte fatkeqësia me madhe. Okay. Nëse a i po lufton dhe i Amerikës tani e Marika në base hirë, duke në i lërë, se Amerika në i prurja të një në dhe një shikë tu. Dakor, mirë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, të ecim me një tjetër opinion, vjonit votoni edhe në sondazh.tv, apo duke lexuar çdo lajm në shqiptarja.com, online keni mundësi pra që të gjeni edhe sondazhin e ditës. Përshëndetje, mirëmëngjes, presim të dëgjoj opinion. Të dëgjoj shumë mirë, të uroj një fundjavë të mbarë. Cili është opinioni juaj? Si ka mundësi që një kriminal do të bëhet kryetar partie prapë? Ka lënë të hapur rikthimin, nuk e dim tani
sepse kjo, kjo ka dhe pak nonsens, ka dhe pak nonsens se nesër aty është duhet zgjedhje po. Kryesh komunisti që ka marrë me qaf, ka marrë me qaf Shqipërinë. E ka djegur, e ka përvruar këtë popull. Dhe do që të bëhet kryetar partije prapë. Zotri, falenderoj shumë Amerikën që jo non grata, po atë ta dënojnë ta fusin në gjyqin e Hagës. Okej, okay, zotri. Të banë të marrë dënimin e merituar, ti sekuestrohet pasuria për të gjitha veprimet që ka bërë në Shqipëri. Që nga 97-a edhe deri e ke po të kuptova, e ke një koment për kongresin e Partisë Socialiste sot 30 vjetori dhe kongresin, mos gaboj. Partia Socialiste të jeti për para, poplën e ka me vete, ka punuar mirë, bravo i qofte Tiranës. Se është në regull, okej, okay, të falenderoj, thjesht dhe të pjesë që është në regull, si pas jush me çdo gjë Partia Socialiste, por e mora opinionin tuaj. Për shëndetje, urdhëronje. Ulini pak zënin e televizorit, ju lutem. Po, përshëndetje. Të dëgjoj shumë mirë, ulini pak zënin e televizorit. Po, përshëndetje. Ju përshëndes edhe unë, më thuaj. Unë shqipër sën për kësimit Sali Berisht në krytë partijës demokratike. Po? Kësisht nuk e kam njohë babën ku më ka vdek. Dhe me kësimit me Sali Berisht në krytë partijës demokratike, shpresoj që të njallet edhe baba. Falendërs. Okej, okay, dakord, falendëroj për telefonatën. Marim një tjetër mendim, por shojmë pak edhe rezultatet në sondazhit, për i them në vëmendje herë pasere që përveç mendimeve që jepen në studion, edhe mënyrën se si është votuar në sondazh.tv, është një lloj interaktiviteti, pra edhe disa mënyra që ne i kemi për të bërë pjesë e programit. Jeni pro apo kundër një rikthimit Sali Berishën në skryet Partisë Demokratike? Thjesht ka dhënë dy sinjale, por që le temi u bë një zhvillim i rëndësishëm. 570 vota deri në këto momente në sondazh, 15.6% thonë që jemi pro, 80% thonë kundër një rikthimit Berishës kryet PD-s, 4.4% kanë zgjedhur alternativën, nuk kanë mendim. Marrim telefonatën e radhës. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, që kemi nga Korça? Falemderit, që bëhet nga Korça? Nga Korça, freskët është. Freskët, po mirë, shqyqyrë. Ta shi përsaj përgjeta saj temës. Po. Të gjithë në lomatasim në për ekrane. Po, socialismë të qelbur, që janë këta. Të lutem, të mos... Të mos ofendojme, po i t'i këtë njëri tjetërin, të lutëm. Jo, po se, kur folja ju, unë folja kasile, se kur folja ju, që në fillim që shavi ti nuk jam byllë, e kështë e byllur, pa na e thasha shi këte. Po, ja, bra, jo, Dani, të... Përsaj për këtë temës, Andi, përsaj për këtë temës, në që ose e zgjedhin, ati kur e bën zgjedhjet, në s'kemi, semi se duam, po se duam, për e zgjodha ta të zgjire, ti ka të knena. Amerika non grata i të dënojës, ka punë Amerika se zgjidhim ne apo nuk e zgjidhim. Ate e zgjidhim ne se zgjidhë Amerika e si më të paraportëve. Po? Pasaj kam një problem, edhe me këta që vdasin si shumë këtu. Kam suar grua në spital. Po? Një javë si sot me orqinë se ka Korça në Tiran. Po? Për të përre ka gejnë e zemrës. Skanerin e zemrës. Po, qëfar në dhe? I për një skaner tjetër. Në nëzorën ditë në enë, nuk më dhanë as flet dalje edhe qëfar kishte, asë i përgjaje, ma futën e zartë, e me thakë, jepja doktorit në Korçë. Ja, që doktorit ta, ku e ke fjendalje, ta, qa i pikrize ka venta, su s'ka zjeta, tu janë karta që kam dërguar unë, ato karta janë ta. Me dërguar në Tiranë, vajta prapë Tiranë, ditë e mërkurë, kërkoni në përskanerve, nuk e kjeni në emrin, ku e kështë e përskanerin, me sotë vërdalë 3 orë, e ja kjo është ajo, partia tonë, se të tyrë, nuk i gjenë skaner, në tre skaner këtë allua nuk i gjeni nemin, ku që këshë për skaner, e që atë jashtë moskite. A e keni më mirë zonjën tani, Ma po shu që zotit mire, ka fatë të mjekve tonë këtu. Kjo është rëndësishme. Kjo është rëndësishme. Po, ata e njësën se ajo skaner që bedë në Tiranë, nuk bedë në Korçë. Pa na e njësë urqinë të ajo me ambulantë. E qartë. E nuk ma bedë. Mirë, të falenderoj.
Përshëndes për telefonatën, më vjen mirë që të paktën gjendja shëndetësore e bashkëshortes suaj është më mirë, por problematika mbetet, ato që ju i denoncuat në një farë mënyrë në program, ajo problematik mbetet pra me skanin, por edhe radha që duhet mbash për të bërë një lloj skani dhe vizite. Skani në fakt ka radhë ujë shumë të madhe. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Atëherë, sa për zotin Berisha që të thejet në Partinë Demokratike, është me të vërtet idhull për Partinë Demokratike. Është personi i duhur që është ja për të bërë në Partinë Demokratike. Përveç atit se bën njëri tjetër. Po? Po të duket, nuk e di, duket pak nonsens, nesër ka zgjedhje, parë mbrëmë zotin Berisha, thua kur më stoj kur për një rikëthim, dje postoj një foto që të konde mbështetës, se tjere tjere. A një zotin Berisha e shef që Partia Demokratike nuk është në parametrat e dur, pra nëj... Po? Pra nëj përpichet që ta ktheja të ku ishte. Dhe përveç atit se kësa njëri tjetër. E u kërë, e jeni pro një rikëthimi? Po, normalisht, vetëm aje e bën, jetë njëri se bën do të. Okej. Mirë, të falenderoj, për telefonatën, për arsim tjetër mendim në studio, vjonit votoni në sondazh.tv, urdëroni, mirëmëngjesi, sot ka zhvillim në Partinë Socialiste, nesër në PD, por edhe kjo temë që ne diskutojmë. Nga nga telefononi? Nga Lushnje. Nga Lushnje, kënaqësi, ju dëgjoj shumë mirë. Po, atëherë, rikthimi i Salit Berishës në kryet PD-s. Po gjithmonë këtë parti e krijoi spektri i majtë në 91-shin andi. Besoj se më kuptoni. Edhe kjo parti i përket smajtës, nuk i përket djasës moderuar. Merita nuk ishe e Salit Berishës që pruj demokracin, po ishe gjithë sovranis dhe gjithë përndjekurve politikë në ratë parë. Dhe duhet adish dhe loj individi që beson këtë dogma e Salit Berishës. Dhe jetë një fatkesi e madhe që se Partia Demokratike pranon prapë demonin e vjetër. Po? Partia Demokratike dhe Fronti Opozitar ka nevoj për një leadership të ri dhe serios, të pa korruptushëm, jo hipokrit. Po? Si që kanë për dhejmë sot këta lojë drejtusi, kanë lujtë rolin e hipokritin. Po? Edhe kjo është një fatkesi e madhe. Partia Demokratike ka nevoj për një lëvizje konservatore të thellë, për një kuperim, për një reformatim, si mund të thuash. Jo të jetë të shira e demokratëve të vërtet. E qartë. Okej, mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, marim një tjetër mendime dhe një tjetër opinion, duke i ruar gjithve pra një fundjavë në barë, si sot jemi ditë e shtunë, edhe me një motë të mirë. Mirë më gjësi. Përshëndetje. Përshëndetje. Cilë është opinion juaj? Tani për rikëthimin e Saliut në kryet të PD-s. Po? Rikëthimi Saliut në kryet të PD-s e shkatërimi totali PD-s. Pse shtu? Ashtë aji që shpuri PD-n, ashtë aji që asgjesoj PD-n, dhe ashtë aji faktikisht në kryet të PD-s. Dhe nuk është Luli. Luli është një i emëruar atje dhe lotë dhe bënë lojen të Saliut. Saliut është duke parë frikën e madhe të ka pushtuar. Duke parë të akoma drejtësia shqiptare e fletë, se aji duhet ishte thirur, aji duhet ishte marë dosja nga Amerika dhe aji sot duhet ishte në reqë. Aji duhet i peshe gjyqë dhe bile mund të shpini në hakë. Për krimet që ka bërë këti vendi, shkatërimet që ka bërë këti vendi, e ka prerë, e ka ndarë, e ka shkatëruar këtë vend, dhe aji sot ka moralin, aji ka qërkoj të këthejit prapë në kryet pëderë. Ato parti, ajo është dhe shkatërimi total. Ajo nuk është parti të nuk gjenë rrugën, ajo e ka humbu rrugën, asa i ka jam fikur dëritat. Ajo është në erësirën e salë, dhe një këthim i Saliu është një azjesim total i salë. Pra, Saliu është e këtja me madhe këti vendi, me dyshen, me njëshin tjetër në presidenc, like në Floridit të Qepanit. Janë këta të dy që duhet
eliminuar, duhet asgjësuar këta, duhet dënuar, duhet shpend atje ku e meritojnë. Dje likja nga shkapari nga u shprejt asa, mbështes për kra ose është kjo e ajo që Shqipëria hyri në pshirin e sigurimit. A i ka përte qite 99 për të penguar Shqipërinë në të gjitha evenimentet e saj në bashkimin e Europian e kshilën e sigurimit dhe pa pikën e turpit, pa cipë, pa burëri, pa qdo që, dilëte në mbrojtje. Dhe akuzonte, do jem gjelë me 22 në presidencë dhe janë bledë X-i e Y-i deputet. Po? Ky hajdu të mosurohës që ka uzurpuar presidencë, ka moral plet edhe ky për blerje. Mirë. Edhe një për... Po, më thuaj, apo? Dje pam futbolin. Po, dje futbolin. Pam një Itali spektakolare. Mm-hmm. Pam edhe një gjyqtar holandes si Luzin Basha. Dje ndeshja mundiste 6-7-0 për Italinë. Pra, po, futbolin dje të regoj që Italia është serioze, lonte një futbol. Mm-hmm. Po, qlidhe kishte gjyqtari arbitri holandes me Bashën? Një loja, ju ishe s'ku e kështë dërguar Basha atë, po s'arrin të të viste votat e italianëve të manipulon të si qka dhenë tani e minganën. Për të berë ato që i takëkojnë ati që ti mbushit kutit e votimit. U mundua nuk dha penalti, nuk dha shumë gjela, por nuk mbashe uragani italian, dhe loja totale e futbolit më të bukur që ka betë Italia. Okej. Okay. Mirë, falenderit, përshëndes për telefonadën. Po, Italia me të vërtetë zhvilloi ndeshje spektakolare gjatë mbrëmjesdieshme me të gjitha detajet edhe në mënyrën se si ka luajtur në orën 14, do të kemi mundësi të pasqyrojmë gjitha, por edhe brenda programit shtypi ditës dhe ju duke nisur nga ditë e sotme do të kemi mundësi të shohim të plota gjitha emocionet e Euro 2020. Mëngjesin e sotme do të shohim një përmbledhje të ndeshjes Italisë edhe nga nesër gjitha ndeshjet pra dit pas dite. Do kemi një hapësirë edhe në programin e mëngjesit shtypi ditës dhe ju. Marrim telefonatën e radhës për temën e ditës, jeni pro apo kundër një rikthimit të Sali Berishës në kryet Partisë Demokratike. Kjo është ajo që në një farë mënyre ka trazuar ujrat gjatë këtyre dy ditëve, edhe pse nesër zhvillohen zgjedhjet për kryetar në këtë forcë politike mes katër kandidatëve. Përshëndetje. Përshëndetje Andi. Mirëmëngjesi, nga ana telefononi. Jam nga Elbasani. Po, kënaqësi. Më thuaj, të dëgjoj, cili është mendimi juaj? Po, të fillojmë, po nuk di se na të fillojmë dhe na të të amarojmë tani. Tani, pa fund të mos flasim, po për një 2-3 çështje shkurt një mirë të dëgjoj, mund të më thuash. Një mirë për temën e ditës. Po. Tani, pse po tallen politikanët? Ajo në lisën e zezë, me i lirmetën. Apo për lullin që kërkon të drejtoj partin. Kur partia demokratike i do një mandatet, ka ne një rrugë sërbur. Po? Po qa këtë për popull për partisë demokratike? Asë një të mirë. A e dinë që popull jo rrugave është pa punë. Janë mërë në dokumentat, kanë një vit në ambasadë. Kur të hapet rruga e njërë dhe të shkojtë të punojnë? Po? Tinë të lirë, ata duhet të gjithë ka rike në burë. Që bëhet? Kur partia demokratike i ka lyrë durë në gakë. Edhe kësë Sali Berisha, pse nuk doli me i zeta gjinë të ditë në gjyqë? Dhe talen këta politikanë gjithmonë, shumë e ne, mos në bëni i tërë këta numëra. Biznes okay. Nuk duhet të bësh me popullit. Dekord, mirë, zotri. Të kuptova, të falenderoj për telefonatën, të uroj një fundjavë të mbarë. Peci më tej, me një tjetër opinion në studio. Përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Pa tjetër. Zotri Andi. Po ule pak zërin televizorit se... Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, po jemi shumë okej okay, momentalisht. Mirë mëngjes, ju dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Unë jam shumë kundra që Sali Berisha duhet të më shkoj ma në parti. Po
Po? Po shkoj atje ku ka vendin. Shkoj në burg. Edhe po? Unë kam edhe një kriti për ju. Po, pa tjetër. Si gazetari. Jini po, shumë po. Gazetari mirë, po, hesi qik me krah. Ma shumë i marë një krah atyre që folin mirë për Berishën, se sa ato që folin shumë keq, që ashtë për të folë keq, për ta. A është kriminel, por nuk e di, nuk e di. Nuk e di. Okej. Okej, dakord. Dakord, të kuptova, edhe të përshëndes për telefonatën. Marim një tjetër opinion në këto momente në studio. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes edhe të dëgjoj shumë mirë. Nga na telefonon? Nga Kuçova. Nga Kuçova, po, Knisi, më thuaj. Dëgjo. Po. Jam me ata që thonë për punë e Saliut. Saliu ka mbaroj një kur beri do rejke, por njerëzit burrejnë shumë e diramën. E dirama 8 vjetë, një 4.000 lekë që në ka dha në nërë. Qa punë e këna ka bërë të mirë e dirama? Po? Kështu që edhe voda që ti mori ka një qaj mori, mori me parate e poplit. Edhe mburejnë aty kote e kote njërëgjit aty. Po? Miru papshim. E gort, falenderoj për telefonatën. Ecim në këto momente, shumë pak rezultatin e sondajit edhe mënyrën se si është votuar në fakt, dhe thuajse për herë të parë që pasi dhadoreshën 2013 dhe Berisha, pra lëtë hapur mundësin për të rikthyer në krye të Partisë Demokratike dhe prandaj e zgjodhëm si temë diskutimi, se me temi mund të kishim diskutuar edhe diçka tjetër. Jeni pro apo kundër një rikthimit së Sali Berishës krye të Partisë Demokratike, 600 vota deri në këto momente, 15.6% thonë pro, 79.7% kanë votuar kundër, 4.7% nuk ka mendim. Vej, kjo në fakt mund të jetë një pyetje shumë mirë vetëm për ata që janë mbështetës Partisë Demokratike e tjere tjerën, e nuk e dim kush ka votuar, këta 600 personi që ka votuar e në demokratë socialistë, po qërën si ka janë shqiptarë dhe kushdo mund të japi një mendim për këtë temë, apo kushdo mund të komentoj kongresin e PS-së, apo edhe zhvillime tjera të këtë majtët. Mirëmëngjesi, për shëndetje. Mirëmëngjesi, vlajim. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Me gjitha të, neve nuk do bëjmë një gjyqë popullor. Jo, absolutisht. Të mlidhemi tani edhe të adenojmë neve. Zoti Berisha nuk ish manget drejtsis, nuk ish manget. As misis, se ka punuar për misin amerikane. Tani, ne si shtetë shqiptar, si kom shqiptar, kemi shpallu nën grada një shtetas amerikan. Një grek, një monarko, fashist grek, anti-shqiptar, anti-qam, Nikola Gejgj. Dijgje për fatin e ti si ka përfunduar, se as këtu nuk u dorëzuat, të dënoni, asë Amerika nuk e dënoni. Po? Apo jo. Tani në nuk mire me gjyqet populore, të grijen gjithë ata që kanë humur vëndet e punës, komisarë politik, brigadierë ata lezojnë gazetën, bëjnë propagandën e verhonjës, e të shajnë sa liberinë, apo njënë apo tjetërin. Këtu duhet të flasëm dhe të kryojmë një shtetë të të drejtës, të gjukatës kushtetuse, të mos bëjnë burgu në fukarejtë, të mos varë vete në burg tjetëri për 30.000 lekë se s'paguan të dritat, këtë të flasën qytetarë shqiptarë, e ata plejtë, që me zi flasën tani janë bërë me prostatë, ata ishë komisarët, se u betë qefi. Se që do bëjë partia demokratike, është partia demokratike, e vendosin demokratët. Populli shqiptarë, më falë të mundohet që të kryoj një republikë demokratike, se ashtu quhet, shqiptare. Dhe partia socialiste, rjetë nga partia komuniste, që ka trastuar që në bujan, apo më kupton, dhe jo të flanë tani balista tanë pulat, apo njeri, apo tjetit, bjen biografin e njëri tjetit. Apo jo? Jo e një djemë, mos pa që i fatin tonë, me luft klasash, të i një të lirë, të vazhdojnë shkollën, politika është politikë, po ama të hamë një qanak, të jemi vlezër. Dekord. Po të filojmë shuneve, që nuk betë kur Shqipëria, po të gjemë ata prejtë, se kam qenë komisaru, thot, a i e dërë me i borserin, atje, i duke si kurona vënë e reshtë akoma, është turpë të bëjmë gjyqe populore. Shumë me ndërjunë, të qërë kanë ndimin e tyre. Okej, mirë, dakord. Po të ke gjukatë shtetuse, po të ke gjukatë shtetuse, tu ka gjukatë shtetuse, në mund të bëjmë gjyqe populore të adenojmë neve. Sali Berishën. Jo, pa tjetër, vendosin organet dhe resisë. Qërë dhe në tjetër. Këtu se
Një vit para se vinte demokracia, babai Edi Rama solli firmën, siç ka qenë për ata që kanë fituar amnistinë, kanë dalë në burgu. Po. Atë atë i Hoxhi Kariket. E ekzekutoi atë në Kukës, apo jo? Se thonë ka bërë Partia Socialiste, po thonë qa punë ka bërë, një metë rrugë nuk ka bërë. Te rruga Levan, te Pelena, akoma nuk ka gjithë shkëmin, atje. Atje ka gjithë pasi. Kush ishtë atje që punon? Sa vjetë? Jo të do shikoj majë në sot, ajde flasë me shpitin e nënës sot, e bashkin fino sot. Apo të anjë do të dalë në stadium, po turpi botës më këtanë turpe. Të janë turpe. Falemderit për konë që më dhe vla. Ujetë, falemderoj për telefonadën. Edhe të përshëndes për mendimet që ndam. Marim një tjetër mendim dhe një tjetër opinion në studio. Urdhëroni, përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Pa tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Për krimin e Sali Berishës. Po? Po pse ka frikë të komunistat më andi këtë krimin e Berishës? Vetëm rritë të shatë, të bërtitë, kumbe Berishës. Edhe u jam demokrat, po unë përkau bashën se Berisha ka maruat ciklin e ti, po. Këto, komunistat, kaqë frike kanë maruat këtë Berishën. Vetëm rritë të shatë për ditë. Berisha dha boni rrugë në kombit, Berisha e futin natë, Berisha u dha vizat. Para ma që boni për 8 vjetë? E la popli pa punë. Dhe gjithat këshia të ti kombi. Edhe përkrajnë. Pensionet tullëta, pa punësi e madhe. Pa përkrajnë e jemi. Qa boni rama për 8 vjetë më andi? Qa boni rama për 8 vjetë? Po? Vetëm lafologi. Asi zonë, propagandë. E qërtë, po gëjnë. Përnaj, të firin menjes të komunisat më burë, të firin menjes pak. Jo vëtë me shaj, Berisha shaj atë shaj të. Nuk shkohet me shaj 80 vjetë më burë. Okej, mirë. Falemderit, të kuptohet, përshëndes për telefonatën, në ecim me një tjetër opinion në studio, edhe në pas dhe të shkutemi në pak reklamës, si zakonisht. Mirë më njësi. Mirëmëngjesi, të përshëndes dhe të gjë shumë mirë, cilë është mendimi juaj? Salam, sakuj e në gjë, i ka kryesh komunistët. Të lutem, pa ofendime, pa etiketime, të lutem. Pa ti, jo, ma jo, dishu gjëtë mjë, thonë dy në mërë burë dhe, po kë kriminel, si jashtë e dirama të tush njërëzur si finë, e tush ku të umorë, si na presë me arrestu e diramen, dita ditë me arrestu e diramën që a boni të shtet ku o kravje si e kosh bon shrep që brin shkën e mirën me Sali Berisha se Sali Berisha ashtë një ju strategu i demokracisë Shqipëri ashtë aji që puni gjëllbure nën Terezën e puni papën e puni gjëllbushin e ullume me zotën e me ullume të tanë edhe vim puna sëtë zivën se ka dhe një pashamot një pashenzi Zotri nuk po të gjohesh. Zotri, përshëndetje, nuk e di nëse jenë komunikim, po nuk gjosh, edhe po flisën me zërë shumë klartë. Oke, e marim i të telefonatën pas, shkëpudemi në pak reklama. Gjullutem, nuk e një pësit flisën me zërë shumë klartë, gjojni shumë mirë. Përshëndetje, nga në telefonon. Nga Tirana. Po, kënejsi, ju të gjojtë, cilisht opinion juaj, për temën e ditës, apo diçka tjetër. Më bëjmë përshtypje të sa jo me prostatë, jo komunista, a kam komuniste Sali Berisha që diskutojmë, unë abitem. A koma se kuptojnë këta njërës? Po? Ore, ka a koma njërës të abitëshmë këtu, nuk qikojmë tutje sa krime rëndojnë mbi Sali Berishte, e sa vjedhje, e sa budalikje që ka berë, këta së mbushin fare nuk mbushin. Lutem, pa etiketime, pa ofendime, pëse? Shko, a mund të ndodhe që se cili telefonohet që shprehi mendimin e ti edhe të mos mere mirë tjetë? Jo, dakord jam dhe të gjotë, komunistat ngeni, mbaruan komunistat 191-in, umbylla ju kapitull, të ashtë i komunistat që në kryet partiz demokratike njërdi, e është akoma, a ju frymë ati është.
Okej, nuk e di nëse ke një koment, sot është një kongres i partijës së listës. Komenti është, jo, unë edhe me këtë bashkë aju do e fitoj, po frymë e Sali Berishës. Unë, dhjo, nuk jam i si përkasa saj partije, po mi mirë sa ju agronë, se aju diçka do e regulon dhe diçka do merë dhe frymë partija demokratike. Jo, ra, jeni për agronë shejajnë që drejtoj për dënë. Po, partije është njeri, tamam intelektual, jo, rumpal e Sali Berishës. Okej, okay. Dhe programin e mëngjesit që të bi ditës dhe ju, por shohim pak, këtemi vëmendje dhe sondazhin e ditës temën që është ngresori që kemi diskutuar deri më tani, edhe për cilën keni pasur mundësi të votoni në sondazh.tv. Flasim për një zhvillim, le të themi, që vjen nga partia demokratike, përveç faktit që nesër atje zhvillohen zgjedhjet, pra antarët e partisë demokratike kanë mundësi që të votojnë për njërin nga katër kandidatët, por lideri historik i kësaj forcë politike, Sali Berisha, për herë të parë pas shumë vitesh ka lënë hapur mundësinë që të rikthehet në kryet të Partisë Demokratike. Këtë ne ju pyesim edhe në sondazh.tv, jeni pro apo kundër një rikthimi të Sali Berishës në kryet të Partisë Demokratike. Okej, marrim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po afro pak në telefon, se të vjen zëri pak si këshu me oshëtima, po me kumbim. Më thuaj. Po. Tani, përsa i përket kampionatit evropian. Po, më thuaj. Sigurisht Italia është një pretendent. Po, pak më vonë do të kemi mundësi që të shojmë edhe golat edhe gjitha momentet kryesore. Pra, do të kemi një hapësirë brënda programit mëngjesit, po pak e shumë pak më vonë për ditën e sotme. Më thuaj? Ishte pretendente serioze, jo për Europlanin, po edhe për botërori. Po? Në ato që të regoj, që të sulmon, edhe pëson, nuk pëson. Po? Pra, kjo të regoj, kjo është vëdë të lini. Ilja me Gjermanën, pa që di, duke, ka fitoj Gjermania, po Italia është një prezendem shumë të leo. Po? Përsoj për të kongresit të Parti Socialiste. Nuk kemi ko të shohin se të ka fëllu të abdona dhe Europian, dhe nuk kemi ko për shumë politike të Parti Socialiste. Përsoj për të rëndësimi të Berishës. Berisha nuk do të shëllon dërhejqen që në 2013. Nëse Berisha nuk do të shëllon dërhejqen, e Gjerama nuk do të ishte mandat të gjithë. Berisha ka përgjë edhe 97. Në 97, partia demokratike që në gjerë e më të rëtiko, e Berisha së e gjithët. Pra, Berisha dhiti të regoj rëmbët bolshevizmë, si i shkomunist. Po? Sepse, e në krye të demokratisë në rrisë. Pra, e Malta asnihër nuk ka në pushtet më votë. Ka harë prehe marëm. Në 24 ka harë në pushtet e Baramturit dhe të lesin supit. Në 24 ka harë në Verodja në pushtet e Lenexot në zbab në klini. Në 27 herë nama në Kalashnikovin e zbam të ushit. Atëre pëse më zhvijë dhe gjatë një herë me arëm dhe Berisha dhita të regojë forësën. Dhe në qëse Berisha rikëfajet në pushtet, e Gjerama nuk e ngruzë vitin. E kuptova, mirë zëdrim, dekord. Mirë, falemderit të përshëndes për telefonatën. Marim një tjetër opinion, vjojmë programi shtypi ditës dhe ju. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga na ime, të gjyrë shumë mirë. Unë habitën, andë je, unë të këmë thani e me këllufëm, në misionin që ke e, po, ta një presionin, nuk do të hajë së presionin, këtë bënë presion tjenë. A i telefonu si i ditë, je e para i ditë, bënë i presion, mos, këtu, si ku e drejton të emisionin nëjë. Unë do të them që këta, këtyre personave, duke përfidhe mundëte, në dërpita telefonin. Në dërpita telefonatën, në ti ka një, se këtu ku dalën pikrift, dalën gjithë e cili ka drejtë e fjarës, a? Jo, pa tjetër, më dëgjon pak, thjeshtë shumë shumë një mirë.
telefonata mbyllet me njëherë, edhe shkollajta mbyllesh. Unë po them që të kemi një lloj diskutimi dhe një lloj komunikimi tamam me njëri tjetrin. Kjo është ideja, se telefonata gjithmonë kërkoj me mirësi edhe një lloj etike dhe komunikimi. Duke bën presion edhe në pa logjik për mendimin tim. Jo realiste, ndërprizva atyre. Dakor. Të futem në temë tani, unë këtu habitem të telefonur që thonë, është Ali Berisha i ka bërë qëmë të pireti. Po? Është habishme, kjo është vëshme më lefe me i nate. Unë këtu të mërë Ali Berisha, së Ali Berisha si thonë që mërë vetën e vetë vetaj. E mërë veprat dhe politikat e ti. Po? Po, Ali Berisha sotë demokracinë. Në Shqipëri dhe ka bërë nuk qenë në dhjetër dhe vazhërët e sajtë të mërojtë dhe demokracisë. Ka të një ndrut në bërës e liberis. Po për korupcion dhe vërafje, e kriminesi që thalë këta. Unë vejë durët në zjarë për se liberis, nuk më një se liberis ka mua. Vejë durët në zjarë për se liberis që nuk ka, por në si form, jo të nështë që për asë, por s'ka. Që që? Këtë pasje e rëpërme, familjari ku për këndimin ti. Në po thëmë, në prefet, a më të këvorë. Në të të në në Zëtri, nuk po dëgjohane. Këtu, po, momentalisht jemi okej. Edhe pse kthehet Ali Berisha, mirë që të kthehet. Unë nuk jam ata që kthehet mos Ali Berisha në drejtim të partisë. Më vonë nga ato që flasën tani, unë do të kthehet domosdo. Donë, e që se ti rrufë që të kthehet Ali Berisha, vetëm nga ata që flasën lart e poshtë, pa baza. Ne tani, si që thaj paraforsi o Andit, timi qinqerë tani. Timi qinqerë do të qasëm, kur do të nërgjësora ne? Kuf i sot vizat, kuf bëri rrugë e kobit, kuf bëri të rrugë e Elbasanit, kuf bëri shkolla, kuf bëri shpitale, kuf bëri rrugë. Kuf i bëri këto? Kuf i liti rrugët e pensionë dhe gjitha me radhë, nuk të planet jetë, ose ata, nëse ka qenë një planet tjetër, timi qinqerë tani. Ne nuk du t'i bëjmë amin të keqes. Unë përthëm vetë një shprekëm shumë për tanë. Po, e fundë. A që e tira ama kur tha në 2013 të blidhen të gjithë horat edhe të hekim sari bezin nga pushteti? Do kjo do një analizë të thejnë edhe pasen të në të fjasëm të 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 në misionin të uaj. Ok. Gjithë një të fëndesë, Andi. Falanderit. Të përshëndes edhe numër telefonatën, shojmë pak për rezultatën e sondajit, mënyrën si zhvotuar në sondaj.tv, se dhe konë temës të ditës së sotme. Pra, jeni pro apo kundër një rikëthimi të Sali Berishës, Kryet Partisë Demokratike, kjo është një zhvillim që mori me njerë një vëmëndje të madhe, pra thjesht edhe nga dy veprime të ish kryeministrit. 627 vota ndërin në këto momente në sondaj.tv, 16.4% janë pro, 79.3% janë kundër, 4.3% kanë zgjedhur alternativën, nuk kam mendim, nuk intereson kjo çështje. Ne presim një tjetër komunikim, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, zonë, mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë. Të uroj një fundjavë të këndshme. Faleminderit, gjithashtu. Ore, sot e pas ka në radhën këto balistat me marë sot në telefon. Kaq keqja u ka sjell komunizmi këtyre sa nuk di qa me thënë sa nuk kanë mlef sa ta shprehin morë. Vetëm komunista, komunizmi ka vdek që në 91-shin morë. Ore, zonjë, po mirë, pse në kanë ngelur? Zonjë, të lukëm. Se ndoshta dhe kjo mund jetë rëndësishme në gjykimin tim. Ani kur ka vdekur komunizmi në thënjishmë, po pse ne shqiptarve, ja po edhe zotrinve që kanë telefonuar dhe më dhe një, ne ka ngellur në mundi akoma kjo komunista. Dhe në nuk kemi ndryshuar mentalitetin se gjë e parë që duhet bërë është... E din ato që e thonë këtë komunista. Si e mendonë, si e shikonë edhe ti, bro, pa tjetër që... Kuj ka komunista, kush janë komunista? Sepse ndoshta është rëzuar, po e themi komunizm, është rëzuar. Ore, jo, kanë të drejtë ato se kanë komunisti në kryet partijës. Kur kanë gjelur në mentalitet, me që ju... Jo, pa e kanë komunisti në kryet partijës tyre ato. Po? Të thuash, të plasësh për Sali Berishën që është toli demokracinë, po kush e toli, po do... I erdi sistemi atil mor që do ndryshon të e mor. Po? Ra komunizmi e... Dihej që do vinte, ky doli i hoqi patkojnë kalit edhe demek Sali Berisha është
lideri që na solli demokracinë. Po. A turpi më i madh është turpi më i Shqipërisë, Orsali Berisha, që i ka duart e përlyme me gjak, ai duti më i tmerrshëm, i korruptuari. I korruptuari më i madh në Shqipëri, prandaj e ka shpallur Amerika në non grata. Pa e e thot për kunja këtë, mor, për kunja të Amerikës e për kunja të kundërshtarve të ti që do marë partinë demokratike. Po ta marë, mor, partia e demokratike e humbur ka qënë për herë, ta 30 vjetë, si ka marë votat kur nuk i ka marë me atë të popullit. Po veç me vjedhje, edhe tani ashu Edi Ramën, akuzojnë Edi Ramën se ka vjedhje, jo mor, jo, si ka vjedhje Edi Ramën, se ka punuar. Punën që ka bërë Edi Rama nuk e ka bërë asnjë nga këto. Zonjë, sot është kongresi Partisë Socialiste apo dhe 30 vjetori. Po, përshëndet kongresin e Partisë Socialiste. Jo, thjesht një përshëndetje në një ku dëgjon e vërejtën e sugjerim që mund të kesh për këtë fos politike. Si pjesë marse që kam qënë në kongresin e Partisë Socialiste. I përshëndet, uroj suksese në punë të tyre, edhe të bëjt me e mira për këtë vënd. Edhe si që po bëjnë. Ajde të vinë të shikojnë një lezhën se si e kanë ndryshuar. Ajde të vinë të shikojnë. Se që ndryshime kanë bërë. Ta flisin qaj demokrat po betë një urë shumë e bukur aty. Se gjithë që kalonin, në i kishin sytë të ajo urë, kalonin demokratët, që na duhet urane, duan lek. Duan lek këto, nuk duan ndërtime. Të ndërtohet Shqipëria të bëjt si vëndet europiane. Po duan lek këto, nuk janë të ngopur, janë të pangopur. Se i ka nësuar ato drejtusit e tyre veç me vjevë, lek. Dekor. Mos topshin kur, mos të mokshin. Mirë, falemderit, të lutem, jo me malkime. Dekor, të përshëndes për telefonatën, do të marim një tjetër opinion në studion, pas do zhvendosemi pak në qarkullimin ato, mjeteve edhe theksova në gjithë të muaj të kamenet Europian, brënda emisioni shtypi ditës dhe ju, ndoshtë edhe rrethorës 7:30, apo edhe paka shumë në fundi programit, duke mundësi që të ndjekim emocionet e ndeshjeve që jenë luajtur një ditë më parë. Mbrëmje ndeshje kemi pasur vetëm një ndeshje, do të shohim më njëherë pas pak. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Të përshëndes edhe unë, të dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Andi, ju vjen ja, Andi jeni. Andi jam, në studio je. Andi, ju uroj shëndet, mori. Edhe unë uroj shëndet. Më thuaj, cili është mendimi juaj? Shiko, dëgjoj tani, u jam një jam praktikë e hapë si partizani, parti socialiste jam, po dëgjot a i naj. Po, dakord, më thuaj. Ka mendim që partia demokratike nuk e ka në të rezim punën. Po pëse më ndonë qëtu? Për një si. Për një qovë se partia demokratike do vëj për sëri Sali Berishën, partia demokratike nuk fiton po uri Sali Berishën në ashtë njëherë nuk fiton. Po? Në kuptonë? Se Sali Berishës, ja kallën me vasjet, ja kallën aji komunisti i para, ja kallën aji Rami Salia, që në kohën që u prishë partia e punës a partia që i atjene, dhe nuk mundet që të eci, sepse është aji, pot të dikojnë komunizmin, komunizmi është Sali Berisha, është komunisti i par i 24-ës që ka me datimin e tia dhe kështu që, nuk mund të fitoj partia demokratike, dhe qofë se vjetë Sali Berisha në kryet partijës demokratike. E shakë. Okej. Mirë, të kuptova, të falenderoj për telefonatën, të përshëndesë se për mendimin që ndam në studio. Nuk e më kohë... E më pritur, nuk e më kohë dhe apsirë për të pritur tjere komunikime. Shumë pak rezultatin e sondajit, edhe zhvendosemi shumë shkurtimisht me qarkullimin ato mjeteve në krye qytetit. Jemi ditë shtunë, nuk përresim të kemi në një problem. Jeni prova kundër një rikëthimit partisë demokratike në kryet partisë demokratike të Sali Berishës, këtë kemi mundësi të diskutonim, gati 660 vota dheri në këto mende, 17% janë pro, 78.7% janë kundër, 4.3% kanë zgjedhur alternativën, nuk kam mendim. Shojmë pak në këto mende lëvizjet në Tiranë, lëvizjet e automjeteve, qërkullimin ka apo s'ka trafik, edhe kjo është me rëndësi për ata që janë përdorues të automjeteve dhe të rrugëve mund të mbarojnë punë më shpejt apo ka probleme. Jemi kaluar tek zona e rrugës Kavajës me pamjet që kemi në ekran, me pamjen që na ofrohet, kuptohet që patjetër ka qarkullim tek zona e rrugës Kavajës, por
nuk besoj që të ketë trafik, apo nuk është se mund të bëhet fjalë për një problematikë shumë të madhe. Pak të në këto pamje që ne kemi, por qarkullim ka, jemi ditë shtonë qarkullim ka, edhe tek zona e rrugës Kavajës. Zhvendosemi në një tjetër segment, por jo problematik absolutisht zona e rrugës Kavajës. Zhvendosemi në një tjetër segment për të kuptuar që në gjithë Tiranën mund të qarkullohet lirshëm apo jo mëngjesin e kësaj të shtune. E theksoj që nuk presim të kemi probleme. Moti është i mirë, fundjavë, një pjesë e mirë e atyre që jetojnë dhe punojnë në kryeqytet mund të jenë zhvendosur jashtë Tiranë për fundjavën. Kemi tek zona e stacionit të trenit, edhe kjo është një zonë kryesore për qarkullimin e automjeteve, një kryqëzim i rëndësishëm. Edhe këtu kemi një qarkullim më se normal, siç po e shohim në ekran në këto moment, një qarkullim më se normal, edhe lëvizja në Unaz, edhe zona e Don Boskos pak a shumë mund të jetë me këtë situatë. Pra, zonë boshe tek ish stacioni i trenit zonë boshe. Shumë shkurtimisht edhe në një kryqëzim të fundit, nuk kemi probleme, pra zonë e rrugës Kavajës apo edhe zona i stacionit trenit. Shumë shkurtimisht me pak sekonda, një tjetër kryqëzim, edhe do të kalojmë pak në atmosferën e kampionatit europian. Zona e nëntkatsheve, jemi zonë e nëntkatsheve, nuk ka qarkullim a zonë e nëntkatsheve, kështu që është një shtunë e qetë, qarkullohet lirshëm në kryeqytet pas një lloj problematike edhe si ditë shtunë që jemi.